Mirëmbrëma të gjithëve. Faleminderit që jeni duke shoqëruar me televizionin publik të Kosovës, të nderuar teleshikues. Është post festivali i natës së dytë. Ua, kam përshtypjen se sonte jo vetëm që do të përleshen mendimet e panelistëve të ftuar, po do të jetë një mbrëmje e bukur diskutimi vërtet e nivelit tepër artistik. Kur e them tepër artistik sepse e tillë ishte mbrëmja, ishte e nivelit shumë të lartë sipas mendimit tim. Për një pjesë të mbrëmjes që e shikova nga shtëpia, nga ekrani, duke diçka perfekte. Unë nisë të mënyrë të shkëllqyër nga Krasta dhe Dina, edhe që prezentuan të ftuarën e sontme, prezentusen e mbrëmjes së dytë, që ishte Anjeza Shahini, që me zërin e saj brillant, ktheu në skenë dy divat e muzikës shqiptare, që është Nexhmie Pagarusha dhe Vaçezela. Pa diskutim, kur nisë kështu, do të shkoj i rrjedhshëm e si në ligjërime, si në ujë, pa diskutim, ka patur edhe momente të ndryshme, gjëra të bukura, gjëra, tash do të diskutojmë edhe me panelistët e ftuar me mua sonte. Gjevdet Gashi, faleminderit që je këtu. Faleminderit. Një jetë në këngë. Bashkëtes me këngën prej shumë vitesh, 50 vjet, gjysmë shekulli. Adelina Paloja, faleminderit që ke ardhur sonte. Faleminderit nësia ime, t'jem mesin e juaj. Faleminderit. Arjan, krasnici dramaturg, faleminderit që je me ne sonte. Engeleda, faleminderit, Engeleda Shatri. Ao, e tëra në shkëlqim, absolut. Respektova evenimentin, pse jo? Faleminderit shumë e vlerësoj. Adelina, faleminderit që je dhe sonte. Faleminderit juve. Dardan, faleminderit që erdhe dhe sonte. Qysh në nisjet këti posti, që para se të niste për hirtë së vërtetës, undeshen mendimet dhe mua mu knaq shpirti e zemra, thashtë të tilë ju dua, sepse po, do t'i balafaqojmë mendimet pro dhe kundra për festivalin. Gjatë ditës kanë qarkulluar, wow, sa shumë lajme, kemi qenë, thjesht kryetem për të mirë, fatbarsisht, në të gjitha mediat, sepse festivali i këngës në Radio Televizionin e Kosovës, është bërë lajm i vërtet, le ta themi mbar kombëtar. Po e di që ka shkuar edhe te Eurosongu, pa diskutim, prandaj kemi se çka të diskutojmë sonte. Korabi, Dafina, Memi dhe Fjorda kanë bërë një punë shkëlqyer, janë bashkëpunëtorët e mi të programit Post dhe na kanë përcjell këtë material të parë. Shohim të gjitha këngët nga 10 sekonda dhe do t'i komentojmë pastaj. Shihni materialin. Oh,
E, ju as që e keni idenë se çfarë ndodhe dhe në prapa skene, edhe për para se të njësë gjithë shka që ju e shini të kuruar dhe në maksimum në televizor. E dini çfarë më thanë për shembull për para se të njësja postin? Mos fol shumë. Por unë të këndoj nuk di, unë këtë gjithë di të bëj, të flas. Por është mirë që sot e ta minimizoj pak. Gash, thuaja këngës më të bukur që di. O gash, o rini e përjetëshme. Këngës nuk di, mja thonë, bëshme dhe me shkrujtë. Saktësisht, atë që di më së miri të bësh. Po, do të të... E pam këngët, do t'i analizojmë, t'ashti në vijat të trasha, po nëse do t'i edhe të holuara. Po, do të japë një falë mini analizë të imin, jo për se cilin këngëve që vesh naturisht, do të japë për krejtë mbramjen, sonë të jo maj qetë pak se mbramjen e kalume. Unë nuk i kom dëgju këngët në salë, por i kom dëgju në televizion, sepse ati e ndëgjohën ma mirë. Do të përshkak sala nuk i plëson kushtet akustike për një lojt të këtilë të koncertit, prandej edhe tingulli është maj definum atje në televizion, aqë ma tepër që do të të atë tingull të televizionit e ka bo një mjeshtër italian i cili është mjeshtër i zanatit vetë, në më thonë, me një eksperiencë gjatë. Dhe si u duken, ose si u dëgjuan në televizor, ndryshe nga ata që kanë qenë në salë? Si e patë? Në televizion, për kriterët tonë, do të të rajonalet i quja ashtu, ka qenë relativisht mirë, edhe pse unë i kam pak, do të të disa vrejtje rrët miksi, do më thonë, vokalet e këngëtarëve nuk kanë qenë prezent sa duhen në miksi, mirë po tingulli i gjithë mbarshëm ka qenë në regull, do më thonë, nështë me thonë ma mirë se kriterit tona që i kemi. Bukur. Po flasë për këngët që janë interpretuar sonte? Po, për sonte, se për nota e ma parë me ka qenë diska tjetër. Pak më vonë, po, do t'i flasim edhe ato. Në një festival ku konkurojnë këngë, dhe më thënë kompozitorët i dërgojnë këngë të veta, interpretojnë këngë, ato këngë duhet realizohen me një orkestr gjallë, bukuri madhë që shka qenë ky, ato këngë janë të orkestrume në synthesizer, dhe më thënë në studio, dhe tash ato këngë duhet të transferohen, të transkriptohen për kësiloj orkestri. Synthesizer i ka në gjyrat ndryshme, krejt ato duhet me adaptu, po atë pun e kanë bo mjeshtrit dhe tëtë që janë me një eksperiencë të gjatë edhe me një talent të matë këtu, tre persona, dhe më thonë, Alfred Kacinari, Valton Beqirit, cilët kanë eksperiencë dhe një me ma pak eksperiencë, Edon Ramadani, i cili vetën praktikisht e ka tregu në koncertin, në dirigimin e koncertit të Richard Bonus në Mitrovicë. Dhe ma aji nuk ka krizë, dhe më thonë e ka dhonë aty provimin edhe sante ka qeni shkelqyshëm. Dhe më thonë puna e këtyne treve e bënd që orkestri me qenë i mund dhe më thonë i shkelqyshëm. Adelina, sepse jemi të fushë muzikës, pas taj kalon dhe kjo pjesa tjetër. E kemi dy Adelina, paloja dhe tha që pajtuam plotësisht me atë që ka tha profesor edhe kompozitori Gjevdet Gashi, me të cilin vërtit ndihem krenare që jemi mes sot e kom pak ma letë se dje, se i kom kra profesionista dhe njerë që vërtit mirën vesh në këtë fush, sa i përket këngëve, edhe unë shumicën e këngëve dhe sot pak më shumë se mbrëm, i kam dëgju prej televizionit, pikrisht atë që tha profa, në mënyrë se këtu ishte pak më vështirë me i analizu këngët dhe me pa për shemëll anën interpretativit këngëtarve. Sot kanë interpretu më mirë, dukshë më mirë. Që në dikoj, Adelina, emocioni, fillimit ishte vibranishëm aty? Tani, janë shumë faktorë. Për shemëll, të disa kanë diku emocioni, të disa kanë diku për shemëll, po e përmendi Nita Latifin, është një këngëtare shumë e mirë, me një këngë shumë të mirë, me thonë një prezentim kogja i kompletum, mirë po ajo nuk ka stonu për shkak se është pjesë, dikush e ka pjesë të interpretim, me thonë është si një spoequit metë, po atë e ka tratu momente caktume gjendja asaj shëndetësore, por që unë ato nuk du me vu në pa,
Sepse ajo ndodhë të një këngëtarët, vetësh na që e dim edhe kemi provu në disa rase, se kjo është normale, mund të kuptojmë. Pastaj, janë 2-3 këngë që mund kanë pëlqy, me thonë drejtën unë si interpreti kom prit pak ma shumë këngë matë mira, por prap, për mësë me qenë edhe shumë kritike, se kritika ndo njerë është edhe për të mirë, se me siguri që vitin tjetër ka me qenë edhe ma mirë, por që kom prit ndoshta edhe kompozitor ma shumë, edhe fokus ma të mavë të realizimi këngëve. Kështu që s'po e zgjas për alo dhe pak Adelinës të me, mnakës. Jemi në prak finale, pra ndaj na duhet mendimi i profesionistëve. Edhe Dardani dhe Adelina po ta bëjmë kështu një katror të bukur. Më thuaj, paloja. Unë mëram e kam përcjell nga televizorin, nga shtëpia, dhe mëram natyrisht se çdo gabim, qoftë dhe minimal, dhe më thënë. Po saqërisht kur të flasim për një trajtim duhur, me parametrat profesional që ne i masim, natyrisht se mëram ka qenë shumë a shprehur. Sonde kam qenë në sal, por pavarësisht kësaj, mund të them lirisht që ka qenë kualiteti interpretativ shumë a i mirë se mëram, dhe më thënë. Besoj që janë shumë faktorë, natyrisht se ju kanë ndihmuar ndoshta edhe ndëgjimi i vetës nga mbrëmë, pastaj besoj që edhe teknika ndoshta ka qenë më përfshirë në disa gjëra të tjera këtu që ju kanë ndihmuar, dhe më duk që natyrisht çasja e tyre në kuadër të kompozimit që përfaqësonin, por edhe në aspektin emocional, sonde ka qenë më me kompetencë, domethënë me një far mënyre. Dhe natyrisht si profesioniste vokalit duhet shpreh që kam qenë shumë e kënaqur posaçërisht me laramanin e ngjyrave në vokal, dhe domethënë jo në nënshtrimit të asaj se çfarë momentalisht kërkon tregu. E kuptoj, a ndëgjohet, ju jeni profesionist të muzikës, si nga ky cep i sallës, si nga ai cep i sallës, sikur ti jesh në platforma poshtë nga tribuna, ndëgjohet njësoj, dhe një profesionist muzikor me veshin e tij e ndjen njësoj atë muzikën dhe interpretimin e saktë? Natyrisht se jo, por në këtë rast pjala maestrës së kësaj fushë. Jo, më intereson ku ishe ulur për të... Unë isha ulur këto në pjesën e fillim, po në platformë, po në pjesën e fillim, por, po, pa tjetër. Asë njëherë, rallë jënë salat kënde gjohet të tingulli njëjtë, do të tëtë, asë njëherë, gjithmonë koncentrohet, do më thonë, zërimi, koncentrohet ka mesi i salës dikun aty, edhe aty ndëgjohet mas miri, aty ndëgjohet edhe stereofonia, nëse është në stereo, për ndryshe nëse je nonën e majtë, nonën e djathtë, ose në qoshë atje, ose do t'i ndëgjojsh basat ma tepër, ose do t'i ndëgjojsh, do më thonë, nuk është njëjtë, edhe në salat që janë të trajtura akustikisht, special për koncerte, ma dje edhe atje nuk ndëgjohet njëjtë, e kjo salë që është e improvizume, jo se jo. Dardan. Ajde, ajde, ke një mendim sigurisht. Shkurt, edhe unë e kom dëgju mbrëmë festivalin për i shtëpis në televizor, sot gjys, kur erdha me gjitha të ube pasova që në salë dëgjohi ashtu si që dëgjohi, sepse prita më keqë në salë, kështu që merë mirë që edhe në salë publiku mundet me, ka pas mundësime e pas ndjesine, e këngës, pavarësisht se gjithmonë është shumë problematike në një salë si kjo, edhe jo vetëm si kjo, po edhe në salë ndoshta më shumë që i plotësojnë edhe parametrat akustikë, gjithmonë ka të lashtë të veta. Në anën tjetër sot, kur ndëgjova këngët, ndonë se dje i pash si këngëtar të ri, autor të ri, kryesisht në pjesën e tyre më të madhe, sot i përjetova si këngët autorëve jo të rinj, ndoshta pse... Ke dëgju mbrëmë, po e kom dëgju mbrëmë. Kështu që më ndoshta më erdhi mirë që ndoshta festivali ka vendos me i përsërit në dy natët e ti të gjithë konkurentët, diçka që ndoshta jo shpesh mund ta hasim në festivalet e natyrave të tilla, por unë mendoj që në rastin konkret ka që ndoshta vendim i duhur, edhe merë mirë që kërë pashat listën e finalistëve në... Pashu e diskutojmë listën e finalistëve. Ju mendoni që, profesor, gjithësësi, por edhe Arjan dhe Ingrida ndërko, ka qenë idea e dur për të raditur 18 këngët në natën e parë, të ripërsëritur në natën e dytë? Kuptova fillimisht, por e ndryshova me dimin një këtë përmen, pasi kaloj nata e dytë, që
komplimit të kush do që e ka marrë vendimin, a? Po. Arjan, si e pe mbrëmjen sonte, e përcolle gjysëm edhe ti, si të gjithë ne sonte, apo ishe këtu? Jo, Adelina e paska përcjellë vazhdimisht këtu. Dhe si të dukë? Sonte jam përcjellë... Ne, kuptojmë që ishte plot glamur, plot shkëllqim. Pjesën më të madhe i thamë të kolegë dhe sonte kam përcjellë nga këtu, nga sala, mram nga shtëpia, nga televizori, edhe pra sa mund të flasë për ndjesin time, ndjesia të qenurit në salë, ta jep një veçanti për shkak se je aty në kohë dhe në reale dhe në moment dhe në balafaqim ose për balë këngëtarëve dhe këngëtareve që performonin. Nga kolegët profesionistë u tha dalimi e pozitiv nga mrame dhe sot, që ka një loj evoluimi në këndim. Ne në paralele krahasimi me teatr e themi që gjithmonë reprizat janë më të mira se sa premiera, në kuptimin e potencialit interpretativ apo interpretus. Unë e kam dëgjuar me vëmendje komplet programin mram, të gjitha këngë, dhe po ashtu i përjetova live këtu në sallë sonte me një ndjesi shumë të mirë. Për pjesën tjetër pasaj mund të flas për përmbajtjen e tekstit apo në pjesën tjetër. Pa tjetër, pa tjetër, se do të ashtrim gjatë. Vetëm se t'ja ja pak Enkelejdës fjalën, sepse ladies tash në fund po mbetet. Unë jo, unë nuk doja që të ndërhyja sepse nuk është pjesë e profesionit tim, edhe pse e kuptoj. E kam pak. Tërësisht e kuptoj, por ke qenë e pranishme në shumë nga shfaqja, shumë koncerte, festivale, po ashtu dhe e ke një mendim pa diskutim. Gjithmonë reprizat janë më të mira se sa premierat? Edhe unë mendoj që reprizat janë më të mira se sa premierat, sepse gjithmonë premierat japin emocionin e parë që ndonjëherë edhe të bën të dështosh në disa momente. Dhe me të vërtet që prej televizorit, ishte shumë e vërtet që prej televizorit mbrëm, pash disa pjesë, shihesh emocioni i këngëtarve edhe një pjesë e tyre janë edhe të rinj për skena kaq të mëdhaja. Mos harojmë që ndoshta nuk kanë menduar ndonjëherë që do të jenë prezent në skena kaq të mëdhaja. Ndërsa sot ishin më të ngrohtë, më të çliruar, nga relaksuar. Kështu që emocionet ishin më të bukura në të dyja anëtet, po sot ishin e transmetonin një lloj emocioni shumë të bukur. Bukur. E kam këtu dhe listën e finalistëve. Është Albin Nikprelaj me Ajo, Auron Deva me Çmimi i Dashnis, Angus Dei me Një Zemër për Dy, Arber Saliu, Oj Kosovë, Urban Band me Ëndrat S'kam Faj, Nita Latifi Shkon me Marrëzi, Neki Emra me Heroim, Hilmi Obërtinca, Pa Ty S'mërrihet, Saranda Alia me Ndoj Kuje dhe Klea Dina me Trenat. Janë 10 finaliste që do të interpretoj nesër në natën finale, në natën e tretë të Festivalit të Këngës. Profesor, meritor të duhurit, interpretimet, mendimet për ta, tërësisht i lirë për të thënë opinionet tua. Kjo 10 që ka hy, do të thotë gjithsesi si e ka meritu, do të thotë sa po e shof këtu. U tha pak për, dhe më thonë, kvalitetin e nështë duhet me folë edhe për atë. Ky është edicioni i parë i rifillimit, në të më thoni i rivazhdimit të traditës, edhe natyrisht që shka qenë për para, dhe më thoni që autort, kompozitort kanë jetu në mes dy festivaleve, dhe të e kanë pas, menzis kanë prit me ardhë, me konkuru, dhe të duhet prapë të kthehet ajo atmosferë, sepse në këte edicion ka pas kongë të bukura, dhe më thonë shumë të mire, mirë, me gjithate nuk ka qenë kapaciteti krijus i Kosovës. Këtë, më thonë, kapaciteti ma i madhë krijus i Kosovës, ta që i është. Pse profesor ndodhë? Sepse ne kemi bërë lajmërime shumë herë, vazhdushëm, e kemi shtyrë afatin e konkurime, dhe kemi thënë me gojën plot që janë të hapur dhe të thirur të gjithë kompozitorët, gjithë ata që duan të jenë pjesë e këti festivali, emrat më të njohur të jenë pjesë. Tregon pak pse nuk ndodhi pikrisht ajo. Që po tregoj. Do më thonë, festivali është tërheqës për kompozitor të ri, ata që jenë tri. Kjo është pak ma, që do në debat pak ma gjonë, do më thonë, se për një kompozitor që me eksperiencë, do më thonë të mëllë, qka është ajo që e tërheqës me marë pjesë në festivali?
cilasht. Pikrisht organizatori në festivalet e arshme duhet t'i mendoj mënyrat qysh me i tërheq, dhe më thonë, kompozitorët me konkuru në festival. Falë Zotit, ka një bugjet mirë festivali, dhe të tëtë, këj bugjet është planifiku para 10 vjetë e ma shumë, dhe të tëtë, kom qenë në rjedha, edhe më në fund të o realizu, edhe tash duhet me gjithë mënyrën qysh me ngacmu, qysh me josh kompozitorët me konkuru këtu. Dihet që glamuri e këto sen jënë të mira, kretë jënë okej, okay, mirë po për mbajtja e festivalit është kënga. Dhe më thonë, nëse nuk ka këngë, këj glamur duket keqë. Mm-hmm. Pa përmbajtje, dhe më thonë. Përmbajtje është këngë. Për atë duhet organizatorit në festivalit, në edicionet e arshme, me bo që mos, që me i josh kompozitorët edhe është forma e trit, nuk është problem. Të tregon pak. Mirë, është një e drejt dhe e vërtet e pa tjetër sushme që, jo, naturisht kjo këngë fituse nuk shkon në Eurovision. Por në edicionet e tjera, kjo është, le ta themi, qëllimi kryesor i këngës që të shkon në Eurovision. Ajo është një telashe tjetër që nuk kemi kohë, duhet një debat tjetër me bo. Kam edhe 15 minuta për nuk të tërë, oh, qef, i ma. Nuk duhet ta kopjojmë festivalin në RTS-s, asësi, do të tëtë. Nuk duhet ta kopjojmë, të marrë me eksperiencat e mira të festivalit, por... Pse s'duhet ta kopjojmë festivalin në RTS-s? Nuk duhet festivali... Identitet, më falë, profesor. Kjo është temë që do diskutim. Hajde. Tu ju prita. Tu ju zuna. Nuk duhet shija e Eurovisionit ta diktoj shijen e kompozitorëve në festival. Bile, unë mendoj që nuk duhet konga fituse festivalit me shku në Eurovision. Pse, profesor? Eurovisioni mundet me dash diska tjetër. Edhe tash, nëse krejt kryust, mundohen me bo diçka që me pas sukses atje në Eurovision, atëherë mbetet krejt festivali Eurovision. Festivali Eurovisionit është një festival... Okej është, mirë po këtu duhet të kenë lirin kompozitorët me komponu kongë që dojnë vetë, jo për me marë pjesë në Eurovision. Dhe më thonë kongë që kanë qef me kryu diçka, dhe më thonë me bo kongë të reja. Dhe këj festival praktikisht është një sen shumë i mirë, përshka këse konga ka marrë të pozën në një farë mënyre, tek ne, konga ka marrë të pozën, edhe duhet që këtu me pas kongë ato që farët dënë me i bo kompozitori, jo ato që farët kërkon publiku europian ose festivali europian. Për shembull të tregu. Të tregu. Edhe se përmendimin tam, edhe Eurovisioni ka degradu vit pas viti. Për shembull, unë tash po flas personalisht si një profesioniste. Shumë këngë, për shembull, nuk kanë qenë të shijet e mia. Unë më shumë i kam përcjell përpara Eurovisionit që kanë marrë pjesë edhe hyjet botënore, një britën e ka qenë Celine Dion e tjerë. Edhe mundi me pa edhe degradimin e Eurovisionit në vit pas viti. Ku deshta mund ndërlidh me profesorin është që kur thatë ju mos më kopju. Nuk diskutohet që gjanat e mira duhet me i marrë. Por ky festival, që po e cekim për të disatën herë, është vazhdimësia akordeve të Kosovës, në cilën Kosova ka një identitet kulturor, ku qmimi, dhe me thonë, e manë menë ma mirë se onë, natërështë, okarina në artë. Dhe me thonë, një okarina që... Dhe ka që motiv për artistët përkëmtarë, për kompozitorët që me marë okarina në artë, në bëni kong të mirë për festival. Prandaj po them që nuk kemi nevoj, unë për mendimin tem kisha pasë mjalon e emnin akordet e Kosovës. Për mendimin tem. Aha. Është një tem tjetër tash. Mirë. Tani, Dardan, tani unë... Se nisi edhe ti, po prandaj, ne respektojmë deri në maksimum mendimin e gjithë së cilit. Mendimi jam. Na mujna dhe mos mu... Pse, profesor? Kemi disa që mendojnë, do të nostalgjikë, që mendojnë atëherë ka pas muzikë të mirë, tash nuk ka muzikë të mirë, dhe më tonë. Po kemi edhe ekstremin tjetër që të thojnë prej neve fillon gjithë shka, dhe më tonë. Dhe më tonë e vërteta është dikon në mesë si zakonisht, edhe du të mjë përmbajtë asoj. Munet, une po mendoj që munet mjë ndru emni, nuk është problem, s'ka nevoj më lidhë na për nostalgji të emnit. Jo, absolut, une vishë edhe ashtu si një mendim për shkak si vazhdimësi,
e festivalit, më thonë. Prandaj, tek e fundit... Akordit e këngës, ta bëjmë kështu. Hajde, Adelina? Ok, Dardan. Shkurt. Atjesë. Se është tim shume e vështirë. Po me diskutu nëse është vazhdim, nëse du të më qenë emri ky, nëse du të më qenë emri aj. Ndoshta, thashë ky e ka emrin festivali i këngës. Filloj. U bo. E pas emrin me jetë po gjatë. Ja por është e rëndësishme mendoj që me u përmend që jo gjithçka fillon tash. Dhe me u përmend që akordet ka qenë një, ka pas një histori, edhe kjo është një vazhdimësi e një tradite, por që ta shëtutje, ajo është tradit dhe qëtë në shta festivali këngës. Po du me nda një histori, me që përmend e historin, Adelina ka nostalgji për akordet, e ka një histori me halën e vetë, të rëgom pak, qka është historia? Me akordet e Kosovës. A, ke një lidhje, kështu diçka historiko, nostalgjiko, emocionale të bukur. Falketa, jo tash diçka që po më kujtohet, do shta direkt, më s'po din ti diçka ma shumë, po jam e lidur me konkurset për këto, dhe më thonë, të këndimit live, dhe më thonë, pikrisht. Ja përmendë Falketa e kanë gatum dhe shta me Adelina Facim. Ah, okej. Ej, se, po, falë, ose më gatroni Adelina, ose bëje një, ose bëje dy. Okej. Ajo, se... Jo, në do është ta me fillu me kryu një histori, ta është gjithë. Jo, jo, ti lirisht mund të kishtë të e kam edhe unë një histori me halën, sepse kemi shku me i pa akordet bashkë, dhe ka thënë, ti keme u po këngëtare dhe keme këndu në festival një ditë. Jo, ta është ta me u lidh me këndimin live pikresh, po do të lidhëm pas taj me qenë sërë momenti për. Kam qenë shumë e vogël. Oj, hal, po, ku i kemi përcjell çdo vjet akordet e Kosovës. Bile, bile, sa herë kemi shku para se me fillu festivali dhe mbas, pastaj jemi nalë të mbëltorja e Lida, ku aty i kemi pa pastaj ata këngëtarët e famshëm të vegjët që mërshin pjesë, që tash ma i kam edhe kolege, shoqe. E tash në festival, kur filloj ke festivali, që du me përshëndet halën së temë Sofie Thaqin Havolin, e cila ka qenë edhe Sofka, po, ka qenë, dhe me thonë, punëtore e Radio Televizionit Kosovës. Mi siguroj ke tekstet e këngëve, që i majnë men fletat në gjyra kanë qenë, edhe unë ulësha në atë salën ku është në bajtë, dikun lartë, i kisha tekstet për para dhe se cila këngë që dilke unë e ndrojsha fletën, e ledzojsha dhe tekstin, o konë, të dhënë, e kujtoj me shumë nostalgji e malë. E disa që diqka me hala, sot të kemi me pas punë. E da disa i kënë gjo me flokët, si të mos të kjo pjesa e flokëve? E vërtet, krejt jemi kështu familjarisht me flokë drejla. Kështu që edhe unë në pokëtej në dalë ka dalë. Familje ka që rrelëse. Arjan, të regon pak. Akordet, këto kujtimet e nostalgjisë të kaluarës, me që jemi tek tema, festivali këngës është një gjë shumë e bukur që i ka ndodhur krye qytetit. Kjo nuk duhet përjashtuar në asnjë moment, bile duhet potencuar vazhdueshëm, apo jo. Krye qytetit dhe krejt Kosovës. Prishtina ka marrë, si thua, këto javë të fundit një dukje më ndryshe. Nga pikpamja ime, kjo është një organizimi jashtëzakonshëm, edhe gjëja më e mirë që do të mund të ndodhte neve në këtë kohë dhe në këtë periudhë, që lidhet me një lloj nevoje të pashtërueshme, të vazhdueshme për manifestime kulturore të nivelit të tillë çfarë ne po e përjetojmë këto net. Sa i përket raporteve me manifestimin tradicional akordet e Kosovës, ndaj bindjen edhe pikpamjen që ne mund të vazhdojmë të organizojmë manifestime, mund themelojmë festivale të reja, po gjithmonë në respektim edhe në dedikim të meritave të pa harrueshme për gjithë atë që ka bërë ndër vitet e kaluara, duke përfshi edhe akordet e Kosovës. Tash kjo çështje për debat, televizioni, Radio Televizioni i Kosovës është themeluar mas luftës, kemi pasur atë televizionin e Prishtinës tash RTK, do thotë me këtë emër, natyrisht është festivali i këngës në RTK, por ne duhet ta themi me zë që Kosova ka pasur dikur festival, por shumë mirë që tashmë e ka festivalin aktual në cilin ne jemi në skenën e cilit jemi dhe kjo është një ndjenjë. Jemi edhe po besoj që gjithë ata që kanë dhënë kontribut, autor, kompozitor, këngëtar dhe këngëtare në dekada ose përgjatë dekadave dhe viteve të akordeve,
e ndjejnë veten të lumtur, e ndjejnë veten kënaqshëm, në fund diçka e mirë po sjellet këtij vendi edhe kryeqytetit tonë. Enke Lejda, ti e martua në Kosovë, për edhe një pjesë të shpirtit e ke në Tirana, ndaj në Shqipëri, edhe i ke përcjellë festivalet, i 62 ti po bëhet tash edhe një muaj. Kështu që profesori tha, nuk duhet me e kopju festivalin e RTS-s. Nuk e kuptova në çfarë kuptimi e tha profesori. Që jo domosdoshmërisht kënga fituese duhet të shkojë në Eurovision. Po. Apo jo, kështu ishte kontesti. Unë e pyeta profesorin se a ka ndonjë propozim se në çfarë mënyre duhet të shkojë të zgjidhet kënga fituese për në Eurovision Kosovë. Ideet e mia, po më them duhet me qen, duhet tjetër kush me bë seleksionimin e këngës për Eurovision e tjetër kush duhet me bë seleksionim, domethënë në dhënien e shpërblimeve për këtu. Kjo është mendimi jam, domethënë nuk është unë s'di ka në festival që ka në çat mënyrë zgjedhjen e këngës për Eurovision. Jo, ka vende që nuk i zgjedhin nëpërmjet festivaleve, edhe nuk është e detyrueshme. Po, jo po mendoj dhe... kur mbahet një festival qendror, sikur që ky është, që është nuk e di, a ka dikon që nuk zgjedhet kënga fituese për Eurovision, domethënë. Po për mendim temen, prej eksperiencës teme, madje unë mendoj që nuk duhet ketë as juri. Tash po him pak ma fell. Shumë mirë profesor, unë mendoj, për shembull, unë mendoj në seleksionim, në seleksionimin e këngëve. Nuk duhet ketë juri. Duhet jetë një selektor, a antar tjerë janë këshillëdhënës. Ai e mban përgjegjësinë për përmbajtjen e festivalit. Një person. Se si të ndahet përgjegjësia në 4-5 veta, atëherë nuk është. Një person duhet me zgjedh këngën për Eurovision. Komisioni, nëse bëhet prej 5-6 vetave, ata janë prap këshillëdhënës. I japin këshilla që ti personit, do të thotë, çka duhet me njën. Sepse është çështja e përgjegjësisë. Kur dështon vendi në Eurovision, dihet kush e ka përgjegjësi. Në këto raste tona, për shembull në radiotelevizionin, në radiotelevizionin shqiptar, e dim që shpesh kanë shku këngët pa merit atje, edhe nuk kanë kalu mirë atje, edhe nuk kanë bajt përgjegjësi askush. Po pëndron edhe moda, mërë profesor, tash edhe në Eurovision, herë lypet balada, herë lypet ritmikja, herë interpretimi, herë... Unë mendoj, me duket se edhe në për festivalet filmave ka diçka një kësi praktike, apo ku është selektori, dhe më thonë që i përgjell filmat për festivalet për stendet. Ja. Jepja mikrofonin të një, se s'na dëgjohet. Varsisht nga kategoria e festivalit, ka festival që kanë një selektor, ka disa selektor ose grup, por po kthehemi do shtate te çështja e pjesëmarrjes në Eurovision. Unë mendoj që kompozitorët e njohur të mirë, gjithë ata që kanë çka japin ti festivalit, do duhet të konkurojnë për të fituar këtë festival, pastaj rrugtimi për Eurovision është çështje krejt tjetër, atje rregullat të tjera, e dim se si shkon procesi i votimit. Të bëjnë këngë të bukura për këtë festival e jo për të ndjekur trendet dhe shijet e Eurovisionit. Pastaj unë besoj që këngët e mira, këngët e duhura edhe të bukura të këtij festivali, eventualisht kënga fituese, në të ardhmen mund të gjejë rrugën e vet, rrugën e saj. A kishim këngë të bukura në këtë festival? Po, unë për shembull jam edhe interpret 3. Të shumë më si nga troj emrat, po që për shembull Saranda Aliaj, një interpret që më ka pëlqy, Albi Amnik Prelej. Po, lirisht, keni unë do një... Një interpret e Mir Klea Dina, një zoj, Agnus Dej, kishte. Janë shumë interesante, po pikrisht këtu pa ndaj filmin. La Fazani interesant, do më një performans që i ka jap një da. Diver Laramani u spektrë të kante. Po, mendoj që pikrisht që përshemë dhe La Fazani del prej kornizave më ndaj të asaj se që kam i mësun, do shta shumë shpesh më ju servu publikot, edhe duhet edhe një prym e këtil, pikrisht edhe një prym e këtil, se fatkecisht na mund të flasim për Eurovision, po ende nuk janë pjek kushtet ndoshta për atë. Duhet të shohim momentalisht se çka mund t'i ofrojmë Kosovës dhe publikut me këtë festival. Pavarësisht po amjes jashtëzakonisht bukur që e kemi këtu përpara, mendoj që fokusi do duhet me qenë çka do të ndodhë me këta emra, cilët po paraqiten, domethënë. Ndoshta do duhet të ishte politike festivalit,
krijimi një platformë apo mekanizmat e tjerë, do më thënë, ndërveprus për plasimin e tyre në treg, thjesht, do më thënë, të mund të gjinden. Ka këngë të bukura, po ku është mande edhe interesi interpretëve që vitin ashëm do shtatë dvi në festival, në qovë se përgjatë këti viti komplet, më thënë, nuk shofen të ardhme të tjetër më të mirë. Andaj, për te... Më falë, ndërpreva. Ndeshta veç me të plotësu të kjo pjesa, kur po thotë se ka plotë, ndeshta edhe talent ri, kur s'kanë mundësi financiare me bo një kangë për me qenë pjesë e festivalit. Edhe aty du të me mendu, nuk e di që shka qenë për para, me sa e di unë, kur se saj përket, kur thot ju që nuk janë pje kushtet për Eurovision, nuk mendoj, këtu spajtona me ty. Jo në aspektin në... politik, e kam fjallën për momentin së si jemi, dhe më thonë. As po flasë politik, po as interpretativ, as sepse unë mendoj që kemi shumë potencial, kemi edhe shumë kompozitor, që kur kemi bo dykur, e kemi, kemi qenë pjesë e festivaleve, balkanike, ma lartë, më thonë pse në të kohë nuk... Jo, më duhet... Apo në shtaj, nuk kemi keshë kuptu. Konotacionin e komplet mendimit që e pata. Kushtet artistiko jo, në parë, sëpse në aspektin, më thonë, të themë, të substancës esenciale, më thonë, të muzikore, ne jemi shumë mirë, por faktikisht diplomacia kulturore ende nuk po na e mundson këto, domethënë, sepse ne kemi me çka të prezantojmë. Ne thash qysh në fillim, domethënë të fjalës që e po ata. Mu më pëlqej, domethënë nuk është pritshmëria tash vetëm këngëtarët me emër të vinë. Natyrisht ajo do duhet të ishte stimulim edhe për vet ngritjen ndoshta edhe për jehonën që në çarçet kulturore kanë këta dhe natyrisht duhet një festival i ri, themi, pas një pauzët të gjatë, që ta merat vlerën që e meriton në këto ko, mirë po, jo me zdo, do me zdo vetëm këta. Natyrisht se do të dhe emrat ri, dhe nuk do të harojmë që pikrish nga festivalet të mëdha kanë dalë emrat të mëdhenjë në mbarë botën. Në qovë se kemi një piksynim edhe nga RTSH-ja e tutje, ka qenë dhe festivali San Remo, saj qysh nga viti 51, kur ka fillu, madje ka fillu dhe pa publik fare. Ka fillu do të me një kështu në për tavolina, kush do është me i thirë njerës, me ullë për me ndëgju. Po, jemi bebe vogël, po, një vjeqë. Tutje, dhe më thonë. Në më rritë edhe më bërrej 51, 62. Unë menoj që jemi vështë të mdhaj. Jemi të mdhaj. Dhe më thonë, unë jam të kjo mesi arë. Bebja vogël ka qeni me 964, thënë. Jo, por dalin emra të mdhajnë, dhe pikrish për këta më pëlqeju dhe kjo, dhe më thonë që uri për sëritë në këto 18 kangët, sepse në veshin tem qysh prej mram sot isha në gjendje t'i këntoj disa rishta, dhe më thonë, nga kjo, dhe shumë do t'ishtë me qenë politike mirë, dhe më thonë që edhe emrat të mdhenjë, se jo dhe botërorë, si që ka qenë në festivalet të ndryshme botërore, të vinë të bashkan gjitën dhe të bojnë dy interpretimet të një të mërë ndakatës, një këngës, një mërë i ri dhe një mërë natyrisht me eksperiencë. E përmbyllë këtë pjesën e diskutimit për këngët dhe interpretimet për cilësinë e këngëtarëve, kompozitorëve, çka është transmetuar sonte në skenë? Profesori Gashi. Çka më ka pëlqyer mu shumë, ka qenë në se cilja kongë e ka pas identitetin e vetë. Zakonisht në për festivale, konga i njënë kongës shumë, dhe më tonë. Këtu ka pas zhonërët të ndryshme, mu konkretisht më ka mungu pak zhonëri R&B s'ka pas, diçka ku na jemi të fort shumë, dhe më tonë, Kosovartë janë të fort në atë zhonër, edhe duhet me pasunu, dhe më tonë, edicionet e ashme me zhonërët të reja. Sa i përket kompozitorëve edhe interpretëve të rritë, janë të dëmëzdoshëm në festival. Të rritë janë të dëmëzdoshëm, të vjetrit janë shumë të dëshirushëm. Qështu kisha me përshkru? Të rritë janë të dëmëzdoshëm, të vjetrit janë shumë të dëshirushëm. E zbërthejmë vetëm pas pak minutave publicitet dhe këthejmë i pastaj e i komentojmë veshjet e paraqitjet skenike, pak dramaturgji, sepse kjo korniza teatrore që është skenografisë mrekullueshme që është punuar me shumë kujdes nga Rudina dhe Shqipja, dy kolege fantastike, do diskutojmë vetëm pas pak, që ndroni aty. Nuk kam të drejta komentoj edhe pse mua po ma shkrin zemrën kjo skenografia përfundimisht. Kam disa vretje për prezentimet. Profesor, është totalisht në dorën tënde me i thonë krejt vretjet e tua. Prezentimi skenik, skenografia,
veshjet e këngëtarëve. Këtë temë diskutimi hapim që vërtet do të ngjallë debat. Shikojeni me vëmendje. Pse neve ishim të këqim bram? Jo të këqim, po jo shumë të rregullt. Për nga via e prezentimit. Okay, mirë, ja. Edhe mos të lutem, mos më thuj që kam qenë keq. Do man puna. Jo, diçka tjetër është edhe në pyetje. Mbram, po edhe sante, po shpresoj jo nesër. Ata këngëtarët, konkurentët, kanë kalu pa njoftun, kërkush sikur mos me qenë. U bo, nëse bëhen prezentimi, bëhen shfaqje në një festival ku ka konkurent, ma transition, dhe më thonë, që jo tërheqin dhe mendin publikut, ma shumë se sa kur del ai interpreti, atëherë i kemi damtu interpretet. Asë një fjallë nuk është dhonë për interpretet, heqë mos arë mbrom, edhe sonte nuk është dhonë për asë një interpret, asë një fjallë, se le ma me pytë, ose me bisedu diçka, ose me folë diçka rrëth kongës që shë ka, që shë kryu, 2-3 fjallë, atë nuk të merë kohë shumë. Mbrom mu ka duke te për skenari, do me thonë, te për ingarkum, dhe të sa që konkurentet meten një farë qysh me thonë plotësim i këti skenari që ka qenë mbrom, do me thonë qysh ka qenë. Sonte ka qenë skenari, pak maj... Ta shetë komentojmë policen që pas ka pëlqy. Jo, apo jo? Mandej ka qenë... Ajo prezentoj duhur, eh? Edhe problemi i prezentimit të interpretve ka qenë i mangët. Une e shifësha që kanë problem, dikur në keni pas këtë promterin larga, dishka smushit me ledzu. Për shamu ka pas rast, nuk po du me pramen. Cili, aja thëtë dirigent filoni edhe këngëtari edhe shkoj, kur gjo, asë përmen autor të muzikës, asë përmen autor të tekstit, asë përmend autor të orkestracionit, asë kur gjo. Mos përmendja e orkestracionit ka ndodhë në Shqipëri, nështë ka ndodhë edhe dikun, do më thonë, po me gjithate në një kong, do më thonë, është kompozitori, është autori tekstit, edhe është orkestratorit. Njohuri muzikore, mas shumë ti duhet me pas për me bo orkestrimin. Për me bo kongën, mundet me bo edhe ai që s'ka lidhje as me nota, as me kur gjo, as se ka të lindun, e ban një vijë melodike. Po për me bo orkestracion, për që të orkestrët madhë, a duhet me qenë i dishëm. E tash nuk është në regull, pikrisht ati mësë mja përmend emnin. Një vrejti që duhet shënuar. E rikthej debatin. Si të duke në sonte, konkretisht e pas të flasim edhe për në mbrëmjen, veshur e ngeleta, sa i dham gjyra, hjeshi, sharm, sa respektuam festivalin e me veshjet këngëtarët sot, interpretusit, prezentusat, gjyrat, veshjet, modelet? Për gjyra nuk di të flasë. Kur foli Adelina për gjyrat e zërave, thash, shqyqysh kishtë gjyra zërash, sepse në veshje nuk kishtë gjyra. Dhe më thënë këngëtarët bashkë për dizajnerët, që neve dalohemi për veshje glamur, dizajnerët në Kosovë punojnë për gjithë botën, japin glamin gjithë botës, japin gjyra gjithë botës, këtu ndoshta i kanë ruajtur për nesër, sepse pash vetëm monokrom, zeza edhe bardhezi, edhe pak bardhë. Pash shumë pak ngjyra, pak shumë pak glam. A ishin trëmbur këngëtarët të eksperimentonin, a ishin trëmbur dizajnerët të eksperimentonin, po do doja të shifsha shumë shumë. Edhe kam pritur që sot do të shof shumë shumë përveç prezentuesve, që ishin prezentuesit ishin gjithmonë okej, këngëtarët kishin ardhur në formën më të lehtë mundshme. Ndoshta i trëmbeshin ose mund të ndodhe dhe kjo që skenografia e bënd vetën. Në njerë skenografia e merë komplet pamjen e veshjes. E, sa ka ndikim kjo? Dhe me qëfar gjyra do duhet të vërshonim skenën, këngëtarët, gjithë që u paraqitën skenën? Shiko, unë mendoj që... Ku janë trendet? Si po shkon? Unë mendoj që... Të kjo bota e modelizmit? Mendoj që kënga gjithmonë, veshja gjithmonë përshtatet me këngën. Sepse nuk mundet do të një rocker të vishet, ose rockeret të vishet në mënyrë më klasike të mundshme, ose kundër ta një këngë lehtë, një... Nuk mundet do të vishet... Si shkon shumë lëkura, apo diçka tjetër që është karakteristike tek rockerët.
stilit punk. Por mendoj që ndonjëherë skena bën të veten, që merr komplet fokusin dhe duhet të japësh shumë shkëlqim pasaj vetes, ose duhet të japësh ngjyra shumë të ndezura që të biesh në sy, sepse ishte një background shumë i madh me të gjitha ato filmime edhe animacione që lëviznin. Edhe që kishte ritëm shumë të madh mbrapa. Dhe kështu që automatikisht veshjet, edhe pse ishin, me të vërtetë ishin shumë, s'kishte ngjyra, s'kishin jetë. Edhe më shumë ja zbehnin pamjen në veshjeve. Oh, kryesisht e bardha dhe e zeza ka dominuar, por në shumë, në 80% ka dominuar e zeza. Po pra? Po ne shpirtin e kemi të bardhë, përfundimisht. Sepse në skenë sonte janë gjitur ata që me shumë krenari, jo vetëm muajve të fundit i kemi quajtur krenaria e këtij vendi, që janë policia e shtetit, policia e Kosovës, por edhe forcat e sigurisë të Kosovës. Një gjetje shumë e bukur. Përfundimisht, do t'i shohim dhe i komentojmë pas pak. Më të mirët në vendet shqiptare. Profesional, dinjitoz, të jashtëzakonshëm për rëndësinë e këtij shteti. Do të vinë këtu me një dorëtrokitje të madhe dy zyrtarë të policisë së shtetit, Natyra Arifi dhe Erdoğan Recepi. Natyra, kjo për të ditur se ju duam. Faleminderit. Ne jemi në shërbim të qytetarëve dhe vendit për të mbrojtur jetën dhe pronën, për të mbrojtur të drejtat dhe liritë e tyra dhe për t'i trajtuar në mënyrë të barabartë përvarësisht përkatësisë etnike, gjinisë, racës apo moshës. Fillimisht zyrtar policor i gjeneratës fundit, ndihem krenar që jam bashkangjit kësaj familje, në shërbim të popullit, në mbrojtjen dhe shërbimin gjithmonë të popullit. Atje poshtë afër detit, do kishim dashur të kishim një ushtri të fortë, për momentin nuk e kemi. Jemi në NATO, mirë po s'kemi ndoshta demokraci të brendshme, mbase kemi gjithmonë një kokë shtrëmbërsi që na bën pak autodestruktiv, po Kosova vërtet jep ndjesinë që ka Zot. Dhe sot kemi ftuar dy ushtarak të forcës së sigurisë Kosovës, dhe njëkohësisht në sallë janë ata që përbëjnë këtë trup të jashtëzakonshme ushtarakësh, vinë Mentora Jeti dhe Bek Kastrati. Mirëse erdhe djema. Faleminderit, mirë se gjetëm. Faleminderit, mirë se gjetëm. Misioni i FSK-s është mbrojtja e suverenitetit dhe integritetit territorial, qytetarët, prona dhe interesat e Republikës së Kosovës, forca e sigurisë së Kosovës është forcë ushtarake, multietnike, profesionale dhe armatosur, autorizuar për të shërbyer në vend dhe jashtë vendit në pajtim me kompetencat dhe kushtetutën e Republikës së Kosovës. Kom dashur edhe me edhe e kom di si detyrë me bën një thirrje për gjithë trinjt dhe trejat e Republikës së Kosovës, pasi që Forca e Sigurisë së Kosovës është krenaria e Republikës sonë, që e ka sjellë dhe është vazhdimësi e lirisë që ka ardhur nga Ushtria Shërbimtare e Kosovës, që jemi krenar çdo herë me këtë. Faleminderit që jeni rikthyer në këtë diskutim shumë të bukur, interesant, sigurisht shumë përmbajtësor, meqense Ariani është edhe dramaturge, një shumë mirë skenën, i një ato kështu të goditurat e skenës e di saktësisht çfarë ndodh me skenarin. Si të duk, policia e shtetit, forcat e sigurisë në prezantim në një festival kange? Mendoj që e veçanta e skenarit
për të dy netët, sidomos për sonte, ka qenë fakti i përfshirjes personalitetet dhe institucionet të rëndësishme të vendit. Nuk e di nëse është praktik gjithbotërore kjo, po mendoj që ka qenë pjesë e skenarit që i ka dhënë jo vetëm sharm, por edhe kuptim edhe rolit dhe rëndësisë së këtij festivali që po organizohet. Kur them personaliteteve, të ftuarve dhe të ftuareve që ishin sonte, por edhe përfaqësuesve të dy institucioneve shumë të rëndësishme të vendit tonë, siç janë Forca e Sigurisë së Kosovës dhe Policia e Kosovës, si pjesë përbërëse. Ndërsa, sa i përket skenarit të tërësishëm, ato që e lexojnë dhe e moderojnë dy moderatorët, mendoj që ishte në përputhje me ato që ne jemi mësuar ta shohim si një lloj skenari konvencional në raste të tilla ose në festivale të tilla, por në kur i marrim edhe krahasojmë tash të dy moderatorët, edhe Krastën, edhe Dinën, janë antipode, janë karaktere të ndryshme, përderisa kisha përshtypjen që besim Dina kishte një lloj nevoje që tjetë më spontan edhe të lëviz paksa nga regullat e skenarit ose nga to që ishe shkruar, përdejsa Krasa më shumë insistante në respektim të skenarit, edhe Mram edhe sonte. Si tërsi si të duk skenari? Skenar i mirë në kuptimin e plasimit të idesë festivalit edhe konceptimit që është bërë. Këto që i përmenda sot veçantit, të ftuarit dhe përfaqësues të institucioneve, do thot ishin të gjetura. Por duat përmend edhe një fakt në këtë element të skenari, është fjala pajtohme atë që tha paraprakisht profesori, që mbase këngëtarët dhe këngëtarët kanë merituar ndoshta pak sekonda ose le themi shkurt minuta që të kenë një hapësirë e tyre për shkak se ka qenë nata tyre sonte edhe mbrëm. E kuptoj. Dardan, je pjesë e televizionit, ke qenë, e di gjithçka rreth asaj që ndodh, si të duk, si e pe një police tek prezantonte bashkë me policin, partnerin e saj, edhe forcat e sigurisë po ashtu, dhe skenarin e komentojmë pak. Se për këtë nuk kemi dyshim, jemi unanimisht pajtohemi me skenografinë e mrekullueshme, po besoj. Po, absolutisht. Për skenografinë po, edhe për skenarin një të në ko, arsyeja pse festivali këngës, pavarësisht se u tha që fokusi duhet të qenë kënga, megjithatë është formati televiziv i cili të ofron mundësinë me i bashku në një skenë policët edhe artistët, ushtarët edhe kompozitorët, që ndoshta një format tjetër nuk të ofron një mundësi të tillë, edhe ai për këtë arsye më pëlqen festivali, se është një ngjarje që i bashkon, homogenizon gjërat. Po. Duke gjithmonë duke tentuar me rujt fokusin që është kënga, por në të njëjtën kohë me qenë me i përfshi gjithë policët e ushtarët e gjithë personalitetet të fushave të ndryshme me i bo bashkë, ma bukur se në një skenë ti nuk e besoj që ndoshta do të mund të bëjë. E kemi edhe pak si emocionale këtë pjesë neve, pak si shumë. I kam edhe disa momente të tjera, për shembull Anjeza që ka interpretuar dy këngë, siç e tham, Pagarushën edhe Vaqezelën. Pastaj kemi një moment shumë interesant të familjes Vinca, aktoria që ka dalë në skenë me vajzat e saj, po ishte brillante. Pastaj edhe Teuta Kurti me Kamelën, një interpretim që prej një 50 vite e përpara në Mosgaboj. Kështu ishte, por edhe të tjera që Memi dhe Fjorda i kanë shkëputur për ju. Shini dhe i komentojnë pas pak. Me sa di unë, ato janë ulur të dyja bashk, dy diva, dy personalitete kaq të forta artistike, por me një zemër të but, me një miqësi kaq elegante, por edhe pak rock and roll, do të thoja unë, sepse ishin ulur të dyja në dhomën e Nexhmie Pagarusha, dhe pinin kafe dhe cigare bashk, me sa kam dëgjuar. Dhe në fakt... Aty lindi një miqësi shumë e bukur dhe shumë e dashur. Na etim vjen për ne.
Pam disa nga momentet interesante të mbrëmjes së sontme, interpretimin e familjes Vinca, pastaj të utën me Kamelen e gjithçka tjetër. Profesorat pse e veshur me ngjyra, që i ke thyer rregullat e festivalit, po ta lejoj ta marrësh fjalën. Sepse enkelitës ja bëm qefin, pra të arsye. A është kështu? Plus e verdha me të gjelbërën e ushtarit. Kombinimi më interesant i mundshëm. Jo, më ushtari, kjo nuk është ushtari, to. Jo, ajo e gjelbërta, ushtarake, pastaj këtu e verdha. Guximshëm profesor. Kush le sinusia? Kush do ngjyra, më shumë. Më shumë pam duket. Okej. Si do duken ato interpretimet pika tjera të skenarit? Këta mysafirë sot, domethënë sonte që kanë qenë, pothuajse gjithë kanë qenë vetja. Ta çuaj ashtu, nuk kanë bënë në diçka që më mundu me qenë jashtë vetës, dhe më thonë, të i fillu prej policëve, prej ushtarëve, prej utës, më thonë, edhe ajo ka qenë mrekullueshme aktorës, po, i lirës edhe në ato pjesë, kështu që mu kanë dukë shumë, dhe më thonë, e thashtë edhe më heret, mu kanë, kjo mbromja e sonte, dhe më thonë, ka qenë, Sherbet. Ka pas një varshje të ambelë shumë. Ka pas mirë edhe më. Ingrida? Drejtohesh e bën dorën, kështu dhe unë ve shof dorën të mirë di radha ime. Pa, ma fokusu pa karja në dorën, si po ja bëjshë? E bën dorën kështu edhe unë të mirë di radha ime. Më së përtoj që s'ka qenë Sherbet sonte. Kush? Se kisha mundjen të dora. Jo, dora ime është Sherbet gjithmonë e majta. Mirë, tregom për këto momentet interesante të festivalit sonte. Po, unë e kam shijuar edhe nga televizori edhe nga skena këtu. Edhe, të dhem drejtën, mua gjithmonë skena më pëlqenë. Nuk është se, të më thonë, televizori t'i jep emocionet tjera, po skena është ajo që ta dritëronë. Edhe i kuptoj edhe interpretusit edhe gjithë, sidomos kur je brënda skenës. Unë jam knaqër. Mjafton. Edhe pse kritikova veshjet, për mu ishim prapë perfekt. Arjen, jemi fakt? Arjen, rreziku është këtu. Paloja. Në 50 sekonda ma rrëmbullat. Mirë, për mu shumë rëndësishme në finalizimin e një ngjarje në cilën jam si se kam djenje në fond. Dhe ndjenja për mu sonte ka qenë shumë e mirë, më thënë, dhe më shduk që ka kalu shumë shpejt dhe mënyrë organike gjithë kjo mbrëmje. Naturisht këtu një merite veçantë është edhe për Krasnën, i cili njifet naturisht si një showman dhe din me bo show në këtë momente, gjithmonë duke e rujt një standart, sepse ti show mund të bësh me gjithë shka. Por sonte, pika cilat kanë qenë mes pikave konkuruse, në vërtet kanë qenë nivel, kanë qenë relaksuse, por e kanë bo gjithë shka ma interesante dhe kanë qenë shumë në sintezira me tjetë. Adelina. Po fajtohë me Adelinën, është e vërtet që Adi këtu është, do me thonë, shumë i spikatër në këto paraqitjet e festivalit, në mënyrën e organizimit, pastaj duke fillu edhe me ftuarjen e këtyne mysafirëve sot që i kanë ndërruar skenën, duke fillu prej policëve që ishin shumë simpatik edhe me ato uniforma që i adhuroj, pastaj jashtëzakonisht bëni përshtypje interpretimi i vajzës aktores Ilire Vincës, Mhabiti, ashtu me një siguri, me një vokal jashtëzakonisht bukur, ato trija u duken, dhe me thonë, shumë të mira, pastaj normalisht edhe prezenca a njezës, pastaj e Kamelës me Teutën, dhe thonë, ishin kangë edhe prezentime jashtëzakonisht mira, po shihet që sot festivali në ata e dytë ishte shumë... Imagino e kam edhe një minutë të gjysëm kodë, imagino e unë fundin se e kam, o, zotë, Arjan. Këto pjesë për cilat biseduam, vetëm sa kam pasuruar skenarin e mramin se sot me për edhe mram në natën e parë të festivalit. Duat përmendat diska që në base kemi harruar në pjesën e parë të përmbajtjit e teksteve. Pjesa dërmuse e këngve kam pas tematik të njëtë, aktuarisht të dashuris ose me një fjallor paka shumë të kufizuar të fjallve dhe të shprejeve për ndjenja dhe emocionit e tyre. Janë një atrika tër këng që kanë daluar tematikisht sepse kanë qenë të trajtuar edhe në një mënyrë tjetër ose me tema tjera. Këto vetëm sa për të asjela të shërë kështë elementa. E, i kam analizuar, se me thënë drejten e kam defekt profesionale dhe që është të në teksteve, më thuaj pak. O, e të mërshme.
Sukses e nesër. Natën e mirë. Kisha knacin t'ju drejtohesha në këto dy net post festival, zonja dhe zotri, sepse kemi bërë një muhabet të këndshëm, dhe ke fundit kemi bërë gjyqin e festivalit, siç edhe kemi thënë vetë ne këtu në post festival. Ju pret nesër një mbrëmje madhështore, vërtet, ju betohem, neve kemi ditur, unë personalisht po, sepse e kam ndjekur, por e kam ditur që Krasta është pak i çmendur, por kaq i çmendur në kuptimin pozitiv të fjalës, nuk e kam ditur sepse do ta bëj rrëmuj Prishtinën. Jam absolutisht e sigurt për këtë. Do të jetë një mbrëmje fantastike. Do doja që fare në fund të përshëndesja dhe të falenderoja kolegët me cilët e kam ndarë këtë përvojë të bukur. Dhe natyrisht e nis nga Dafina që ka bërë një punë të jashtëzakonshme me sigurimin e mysafirëve, me qasjen ndaj tyre. Korab, faleminderit. Dafina, faleminderit. Gjithsesi, Memi, shumë faleminderit. Muharrem Shabani, një organizator, një redaktor i shkëlqyer i gjithë punëve dhe Fjorda që kanë ndetur këtu për të pikasur gjitha këto momente që u apërcollëm. Gjithë këtë ka bërë të mundur realizimi i Arjan Mustafës. Nga ne, kjo që s'flet shumë, miru pafshim dhe shioni nesër mbrëmjen finale. Gjithë mirat.